Sa gjuna, ky zogu I vogël është minus 12 gradë. Do të rregoj këtë zogun, si thoni, ta shpëtoj apo jo? Edhe një herë kam shpëtuar një zog në shkollë. Mbaj mend, shikoni filmat e mi. Ky është një zog tjetër shumë I vogël dhe shumë gjuna. Ja ku është zogu. Po ngrini shkreti. Më shkroni, ta shpëtoj zogun apo jo? Sepse ndjej veten si ky zog I hedhur. Gjuhëtari më I mirë I gjuhës shqipe, njeriu që zbuloi që taulantët ishin daulanti nga daulia dhe që Veneti e marrën emrin nga perëndia e dashurisë, Venus. Ta shpëtojmë këtë zogun, si thoni, sepse më kujton veten time. Pres për përgjigjen tuaj.